Të nderuar, të respektuar, të dashur, besimtar, vëllezër dhe motra. Sot me lehen Allahu të lartësuar, do të flasim për një fenomen që na paralajmëron profeti sallallahu alaihi wasallam, që sigurisht futet tek shenjat e kiametit për cilat vazhdimisht kemi folur këto kohë, por një fenomen i cili domosdoshmërisht është e posaçme këtë rast për besimtarin. Drejtohet drejt përse drejti tek besimtari musliman kjo çështje, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë disa hadithe të cilat kanë kuptime të ndryshme, por që qëllimi apo baza është e njëjtë, ku mësimi është i njëjtë që duhet nxjerrur prej këtyre haditheve. Pikë së pari, para se të vim tek hadithi, Allah i lartësuar në Kur'anin Fisnik thot: "Inna Allahe la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Zoti i lartësuar, Allahu xhaleshanuhu, nuk e ndryshon gjendjen e një populli, dhe këtë ndaç ta kuptojmë si popull, ndaç ta kuptojmë në mënyrë individuale. Zoti nuk e ndryshon gjendjen e një njeriu derisa njeriu të kërkojë ndryshim, derisa populli të kërkojë ndryshim. Ndryshimi mund të jetë në aspektin pozitiv, që njeriu kërkon të përparoj, të bëj progres në jetën e ti, dhe në momentin që dëshiron, pa tjetër që Zoti i lartësuar do t'i vinë në ndim, do t'ja lehtësoj atë pun. Mirë po, ndryshimi mund të jetë dhe në aspektin negativ, kur njeriu bëhet i përgjumur, bie në gaflet dhe ndodh që të shkojë drejt degradimit, dhe këtu patjetër që ndihma e Zotit do të mungojë sepse njeriu nuk bën përpjekje. Për ta kuptuar këtë gjë, pyetja që bëhet është e tillë: si të kuptojmë neve që humbet mirësia e Zotit të lartësuar? Pra si ta kuptojmë neve që një mirësi që kemi aktualisht mund të humbas, qoftë shëndet, qoftë pasuri, qoftë familje, qoftë pozit, qoftë ku ta di unë çfarë, gjëra që ne ndihemi komod që i kemi. Arsye numër një pse humb njeriu mirësinë dhe begatinë Allahut të lartësuar është mos falënderimi ndaj Zotit për atë mirësi që të ka dhënë. Që mos të thuash elhamdulillah. Dhe nëse do të pyesim se çfarë shton mirësinë dhe begatinë që Zoti të ka dhënë, është pikërisht falënderimi që duhet i bësh Allahut për atë mirësi që të ka dhënë. Wa la in shakartum la azidanakum. Nëse ju do të falënderoni Zotin, thush: o Zot, ty të falënderoj që ma ke dhënë këtë gjë, kemi për t'ju ashtuar atë gjë juve. Dhe të urtit ton, dietarët e moçëm kanë thënë se falënderimi ndaj Allahut të lartësuar është ma të gjë që Zoti të ka dhënë në të njëjtën monedhë. Nëse të ka dhënë pasuri, falënderimi ndaj Zotit bëhet me pasuri duke dhënë zekat dhe sadaka. Nëse të ka dhënë shëndet, falënderimi ndaj Zotit bëhet me aktivitetin fizik në ndihmë të çështjes të Allahut të lartësuar. Nëse të ka dhënë dituri, atëherë do t'i japësh, siç kanë thënë, zekatin e diturisë. Do ta shpërndash tek të tjerët. Pra falënderimi bëhet në të njëjtën monedhë që Allah i lartësuar të ka kërkuar. Pra, ke shëndet, do të viagjërimi, do të bësh adhurimin me trup, do të shkosh me trup në haxh, do të shkosh në haxh me pasurinë tënde. Pra të gjithë nimetin dhe mirësinë që Zoti të ka dhënë, je i obliguar ta kthesh në të njëjtën formë. Se përndryshe Zotit ka dhënë pasuri, dhe nëse nuk i bindesh urdhit Zotit në zekat dhënjen apo sadaka dhënjen, thua elhamdulillah se të duash, por ti nuk po i bindesh urdhit Zotit dhe nuk po e falenderon Zotin si të duash. Pra, ky është koncepti bazë që duhet kuptojmë neve se si humbet apo fitohet mirësia dhe begatia e Allahut të lartësuar. Tashmë të vim tek hadithet e profetit sallallahu alejhi wasallam që kanë të bëjnë konkretisht me besimtarin në aspektin e diturisë. Thot profeti Muhammed sallallahu alejhi wasallam, duke aluduar
shenjen e kiametit që do të ndodhin, dhe ka përmendur tre hadithe, të cilat duat t'i ndajmë së bashku sot, ku thot, do të vi një ko për shenjave të kiametit që do të shtohen lexuesit e Kur'anit. Të shtohen lexuesit e Kur'anit, kjo është një shenjë shumë e mirë në fakt. Po pse që e ka për shenjave të kiametit? Do të shtohen hafizat e Kur'anit, kjo është gjë e mirë në fakt. Po pse që e ka për shenjave të kiametit? Sepse thot profeti sallallahu alejhi wasallam, do të shtohen lexuesit e Kur'anit, por nuk do të dinë nga Kur'ani asgjë tjetër përveç përmendjes, përveç memorizimit të saj, të ajeteve, të sureve, dhe nuk do të dinë kuptimet, dhe nuk do të dinë mesazhet kryesore që transmeton Kur'ani, që t'i bëjnë praktik të jetës së tyre. Do të gëlojnë, do të gëzojnë, do të emocionohen me zëra të bukur, me leximet të bukura që aktualisht mashallah në gjithë botën islame ka lexues nga më të bukurit, por çështja është se siç thotë, edhe dietarët do të vdesin dhe dia do të merret nga krahrori i njerëzve me vdekjen e dietarëve dhe do të mbesin pra çështje të tilla, të cilat në pamje të parë duken të bukura, por nuk kanë bazë, nuk kanë bazament dhe nuk kanë produktivitet më pas në shoqëri që besimtari ta marrë diën dhe ta bëjë praktik të jetës së tij. Apo thotë, duke u përkeqësuar kjo gjendje, do të kërkohet dituria tek të vegjlit. Imam Ahmedi ka thënë, me të vegjel nuk është mosha e një njeriu që ka dituri, sepse dituria nuk një mosh. Një njeri në mosh të re mund të jetë shumë i ditur, dhe nuk do të thotë se një njeri që është i moshuar është për të marrë për bazë fjala që thotë ai. Nuk bazohet këtu dituria, por të vegjel aludon në ata njerëz të cilët flasin në çështjen e fesë pa argumenta dhe siç thotë përsëri Imam Ahmedi, pa e pasur origjinën dituria e tyre në rrëj të shëndetshme, në zinxhir të shëndetshëm që do të vi deri prej profetit sallallahu alejhi wasallam dhe sahabëve të tij, dhe akoma duke u përkeqësuar kjo gjendje, thot profeti sallallahu alejhi wasallam që do të vi një ditë që do të mblidhen njerëzit në për xhami dhe do të shtyjnë njëri tjetrin për të dalë imam dikush për të falur namazin, sepse askush nuk guxon të dalë dot imam, sepse nuk ka aq dituri sa për të falë namazin. Nuk ka aq dituri sa për të ditur çfarë prish apo jo namazin për t'i prirë njerëzve në atë xhamat të caktuar dhe do detyrohen të falen sikush për vete, duke humbur vlerën e namazit me xhamat. Aktualisht të nderuar besimtarë, ndoshta na tingullojnë disa gjëra që janë realitet për kohën në cilën ne jemi sot, por patjetër shohim që gradualisht profeti sallallahu alejhi wasallam na flet për përkeqësimin e kësaj situate që ka të bëjë me çështjen e besimtarit të lidhur fort me diturinë. Ne për sot për shembull alhamdulillah ndoshta nuk jemi në këtë gjendje, por që nëse nuk do t'ja dim nimetin që e tham në fillim, që t'jemi falendërues ndaj kësaj mirësie, atëherë kjo do të humbi. Dhe ky paralajmërim profetit sallallahu alejhi wasallam është pikërisht i tillë, se besimtarët do të vijë një kohë që nuk do t'ja din vlerën diturisë dhe inshallah do t'i cek pak më poshtë këtë çështje. Por sot tham që është e kundërta dhe është për të thënë elhamdulillah, sepse kemi mashallah imam sa të duash, xhallar sa të duash, njerëzit ka prej tyre që janë të përgatitur, ka prej tyre që e kanë zell fen, mësojnë, memorizojnë Kur'anin, lexojnë çështjet fetare, janë të aftë të dalin imam edhe posisht e imami apo muezini në xhami, gjëra që janë pozitive elhamdulillah që duan vlerësuar, se ne elhamdulillah kjo çështja e paris në islam është prej bazave që tregon edhe për pastërtinë e fesë tonë. Sepse feja jon e ka të qartë se devotshmëria është tek zemra, nuk është tek pozita, a je imam apo jo, a je xhamati apo jo. Patjetër që xhamati mund të jetë më i mirë se imami. Nuk ka feja jon të lartësoj një njeri ta bëj diçka të shenjtë. Pra, kjo është një prej begative të Islamit dhe këtu shikojmë se profeti e përmend këtë gjë. Njerëzit do të, pra, e kanë mundësinë për të dalë imam, por nuk ka prej tyre që janë të ditur. Por që ja shohim që me këtë çfarë aludon profeti sallallahu alejhi wasallam është që besimtari musliman duhet të jetë pikërisht i tillë, pra i zellshëm në aspektin fetar, që të jetë një praktikues dhe në shërbim të komunitetit ku jeton me aq mundësitë sa Zoti i tij ka dhënë. Por patjetër kjo sjell probleme ndoshta më pas edhe
në realitetin ku ne jetojmë nëse ne nuk do ta kuptojmë si duhet këtë çështje. Se shikojmë se Islami e lartëson shumë njeriu. Ai që ka dituri lartësohet, ai që është i aftë të dalë imam dallon prej të tjerëve. Por kjo më pas mund të sjellë problematika, siç mund të jetë mendje madhësia, siç mund të jetë mos respektimi i njeriu që është në postin momental, qoftë imam, qoftë mufti, qoftë kuta diun çfarë. Duke dashur çdo kush më pas komplet të kundërt në hadithit, nëse profeti sallallahu alejhi wasallam na flet për një kohë që njerëzit nuk duan të dalin imam, ndoshta sot ne kemi një atmosferë të tillë ku gjithkush do që të bëhet imam. Ndoshta kemi një atmosferë ku gjithkush do që të provojë mendim në shoqëri. Po të kthehemi në kohën e sahabëve, si u bë Abu Bekri i pari i muslimanëve? A e kërkoi ai këtë gjë? Nuk e kërkoi ai këtë gjë. Omeri a kërkoi këtë gjë? Asa i se kërkoi, as Osmani, as Aliu radhiyallahu anhu. Nuk e kërkuan këtë pozitë për të qenë emirul mu'minin, të parët e muslimanëve, imamet e muslimanëve, prisit e muslimanëve. Por atyre jua imponoi këtë gjë xhamati, shoqëria, që vetëm juve mund na prini ne. Vetëm njerëz se ju duam ne që të kemi imam. Dhe Abu Bekri ishte prej tyre që këtë gjë nuk e donte, por ishte Omeri që imponoi. O Abu Bekër, o do jesh ti imam ose kush do jetë tjetër përveç nesh? Ti e meriton këtë gjë. Kurse ai nuk e donte të ishte imam. Omeri t'ia la si amanet e Abu Bekri për t'u bërë prijes i besimtarve. Kurse Omeri do të thoshte çfarë peshe të madhe po na le pas o Abu Bekër. Kush do ta marri këtë gjë? Arsyeja pse e them këtë gjë është se nëse nuk do të dim pozicionin që ne kemi dhe për të qenë kontribuash ashtu siç duhet në Islam, duke ditur dhe të respektuar njerëzit më të ditur, pozicionin që kanë njerëzit e të tjerë me radh, atëherë do të ndodhin problematika në shoqëri, sepse të jesh imam ka një peshë të madhe. Prandaj dhe ajo çfarë cek profeti Ali selam nuk duan të dalin imam, është sepse nga padituria e tyre kanë frikë se do të marrin gjunahet e tjerëve. Se thot profeti sallallahu alejhi selam, dhe kjo është sigurisht për mua si imam që po flas këtu, po për të gjithë të tjerët. Thot, ai i cili prin një namaz ka begati të mëdha. Por në të njëjtën kohë ka dhe një rrezik shumë të madh. Ai i cili prin një imam në një namaz, thot profeti sallallahu alejhi selam, ka të gjithë sevapin e njerëzve që falen mbrapa tij. Po ama nëse bën një gabim në namaz, ka të gjithë gjunaun e njerëzve që falen mbrapa tij. Doshte e kam cekur dhe erë të tjera. Vendi ku falet imami konsiderohet me emrin, quhet me emrin mihrab, që vjen nga folja harabe, që do të thot vend lufte. Pra imami aty në vendin ku falet është në vendin e luftës. Dhe kanë thënë se pse quhet i till, sepse profeti sallallahu alejhi wasallam ka thënë se imami i cili prin xhamatin në faljen e tij është njëjt si kur të ishte në fush betej. Sa erë që ati vjen një cytje nga shejtani për ta shpërqëndruar nga namazi dhe ai kthehet në përqëndrim në namaz, është si kur të ishte në fush betej. Pra shohim që ka një përgjegjësi shumë të madhe fjala që thot dikush në emër të fesë, sepse do t'i jap llogari para Allahut të lartësuar. Prandaj që ajo çfarë thot profeti sallallahu alejhi wasallam do të merret dia nga njerëzit me ndje lehtë, njerëzit që do të flasin pa bazament, duhet të kemi shumë kujdes kur të flasim, si të flasim dhe kujt i flasim, dhe pa tjetër që Allah i lartësuar inshallah e lusim që të na ruaj nga kjo gjë. Por thamë se si do të humbi kjo gjë të ndruar besimtar. Duhet kemi diçka të qartë se profeti sallallahu alejhi wasallam na ka këshilluar shumë si besimtar që ne të jemi shumë të dhënë mbas diturisë si besimtar musliman. Dhe një prej gjërave më madhore që besimtari musliman duhet ta ketë qëllim për jetën e tij, për të mbajtur gjallë imanin në zemrën e tij, për ta gjallëruar zemrën e tij, për të merituar mëshirën e Allahut të lartësuar, është të marrë pjesë në mexhliset e diturisë, në vendet ku bëhet mësim që flitet për hir të Allahut të lartësuar. Fatkeqësisht sot neve më ëmbël, më të kënaqur na vjen që të bëjmë një diskutim nëpër kafet e lagjeve, se sa të ulemi dhe të qëndrojmë 10 minuta në xhami për të ngjuar dy hadithe, për të kuptuar çfarë ka thënë profeti sallallahu alejhi wasallam. Siç thot dhe Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik: "Wa man adhlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yada." E ku ka njëri më zullumqar, i cili bën zullum vetes së tij, që kur përmendet Zoti i lartësuar, kur përmendet një ajet i Zotit të lartësuar, ai i kthen shpinën duke harruar se çfarë ka bërë ai me jetën e tij.
duke arruar njeriu se ku ka qenë deri dje. Zoti ka begatuar me Islam, atëre nuk ja di begatin ku përmendet emri i Zotit. Sapo imami thot profeti sallallahu alejhi wasallam, ai lçohet edhe largohet nga ai mexhlisi i diturisë, duke mos ja ditur vlerën besimtari atij momenti. Se ai moment është shumë i begat për të mbajtur gjallë besimin tënd i dashur vëlla dhe motër. Thot profeti sallallahu alejhi wasallam, Zoti i lartësuar ka caktuar grupe me laikesh të posaçëm, nuk kanë asnjë detyrë tjetër, për vetëm se të udhëtojnë në tokë dhe të kërkojnë se ku janë ulur disa njerëz për të përmendur Allahun e lartësuar. Opo dy vetë me qenë, tre vetë, katër vetë, por nuk kanë qëllim tjetër, janë ulur aty në një vend, një mexhlis diturie, për të folur për Allahun e lartësuar, për të dëgjuar dy hadithe të profetit sallallahu alejhi wasallam. Dhe Allahu, edhe pse di çdo gjë, i pyet këto engjëj, ku ishit, dhe thonë filan vend, gjetëm disa njerëz të cilët po përkujtonin Allahun e madhëruar. Allahu do t'i pyesi me like, do t'i thot edhe pse i di çdo gjë, po është për të marrë mësim neve. Këto njerëz, çfarë kërkonin, pra cila ishte arsye që këto njerëz sakrifikonin nga koha e tyre dhe ulen aty për dëgjuar dy llafe. Dhe me like i përgjigjen, o Allah, këtë gjë e bëjnë, sepse ata kërkojnë shpërblimin tënd, kërkojnë xhenetin tënd. Po a e kanë parë ata xhenetin, pyet Allahu? Thonë jo, nuk e kanë parë. Po sikur ta kishin parë, çfarë do të bënin? Më shumë do të adhuronin o Zot, më shumë do të përkujtonin, më shumë do të ishin të dhënë mas diturisë. Po pse? Nga se kanë frikë ata, pse ulen ata? Po kanë frikë nga zjarri i xhenemit dhe nga dënimi jot o Zot i botëve. Po a e kanë parë ata xhenemin? Jo, nuk e nga parë. Po sikur ta kishin parë, më shumë do të friksoheshin, më shumë do të adhuronin, më shumë do të kërkonin dituri për ta njohur Allahun e lartësuar. Kjo është begatia e madhe, pra, e marrjes e një diturie, e një hadithit profetit alayhis salam, se vetëm një hadith i profetit alayhis salam mund ta ringjallë zemrën që është e vdekur. Vetëm një fjalë e profetit alayhis salam mund ta zgjojë një zemër që është e përgjumur dhe mund t'i ndryshojë jeta totalisht njeriu. Prandaj të dashur besimtar, është kaq e theksuar çështja e diturisë në Islam, saqë profeti sallallahu alejhi wasallam, pra me humbjen e diturisë në mesin e besimtarëve musliman, atëherë do të thotë pritet kiametin. Prandaj të dhuruar besimtar, ne duhet që në jetën tonë të kemi vetëm se përparim dhe progres. Ne tani jemi në fund vit, në rregull. Allahu i lartësuar thotë: "Walladhi ja'ala ash-shamsa diya'a wal-qamara nuran" Li ta'le mu adet e sinin e wal hisab. Êshtë Zoti që ka kriju qelin dhe hënën, i ka bërë ndryquës për njërzimin, natën dhe ditën, dhe këtë gjë ka bërë që ju të bëni logarit, të numëroni vitët dhe të bëni logarit. Tani një pyetje do të bëjë, jemi në fund vit. Nëse do të krasojnë vetën ton një vit më parë me këtë kohë që jemi tani, ka kaluar një vit kalendarik në kalendarin Gregorian që quat. Ku jemi ne? A kemi ndonjë ndryshim, pra bëm një vetë logari, pra pyesim vetën tonë, ky vit që kaloi, sa unë kam kontribuar për Allahun e lartësuar? Sa unë kam kontribuar për fenë time në familjen time? Sa unë kam mësuar ndryshe nga viti i kaluar? Sa sure kam mësuar unë më tepër nga viti që ka kaluar? Pra, nëse do të bëm një logari të tillë dhe do të shikojmë që nuk kemi ndryshuar fare, atëhere jemi totalisht larkë gjdo këshillet profetit sallallahu alejhi wasallam. Jemi larkë gjdo këshillet e islamit. Ama nëse kemi përparuar, elhamdulillah. Për këtë duhet falendruar Allah i lartësuar dhe kur nuk duhet jemi të knaqur me gjendin që jemi, por gjithmonë duhet të përparojmë për para. Se nuk ka dalim se, si shtot Allah i lartësuar, që toka do të trashgohet vetëm nga ata të cilët janë të devotshëm dhe njerëz të mirë, po devotshmëria nuk vjen pa dituri. Devotshmëria do të thotë të friksohesh Zotit të lartësuar. Si do të friksohesh Zotit kur ti s'di ligjet e tij, kur ti nuk di çfarë ka ndaluar dhe çka ka lejuar ai në jetën tënde? Si do t'i dim to kufi nëse nuk do të studiojmë fenë Allahut të lartësuar? Prandaj të dashur besimtar, të lutim Zotin që të na japë begati në atë çfarë na ka dhënë, në diturinë tonë, në pasurinë tonë, në familjen tonë, por mos ta harrojmë ta falenderojmë Zotin e lartësuar në mënyrat të cilat i kemi lart përmendur dhe lutë Allahun e lartësuar që të përmirësoj gjendjen tonë, gjendjen e muslimanëve, të na shtojë diturinë pastër të drejtë, diturinë e sahabëve, diturinë e profetit sallallahu alejhi wasallam në jetën tonë. Zoti i lartësuar na bashkof në xhenetin e larta. Wa qulu qawli hadha
واستغفر الله لي ولكم.